Lutu Raçka është një shkrimtare dhe poete e njohur, jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë vendit tonë, e jo vetëm kaq. Ajo është një intelektuale e angazhuar, gjithmonë e ndjeshme për zhvillimet politike dhe sociale në vendin tonë. Romanet dhe poezitë e saj janë pëlqyer shumë nga lexuesit shqiptar për vetë tematikat në fakt që ka prekur, por janë përkthyer në gjuhë ndryshme dhe janë vlerësuar me shumë çmime prestigjioze. Sot kam kënaqësinë që zonjën Flutura ta kem të ftuar në studio, e kjo pas lajmit se panairi i librit të këtij viti është anulluar për shkak të frikës së shtimit të rasteve me COVID-19, por natyrisht unë nuk mund ta nis këtë bisedë me zonjën Raçka pa folur fillimisht për librin e saj më të fundit të titulluar Biri, kushtuar djalit të saj të vetëm, i cili u largua nga kjo jetë në një mosh fare të re. Zonja Raçka, faleminderit që jeni me mua në këtë studio, për mua është një kënaqësi e veçantë, do thoja. Faleminderit për ftesën edhe për mua, edhe më lejoni të bëj një falënderim publik. Nuk kam pasur mundësi 24 t'ia bëj. Keni qenë të parë dhe shumë të ndjeshëm me çfarë ndodhi në jetën time dhe më lejoni t'ju falenderoj thellësisht. Faleminderit nga zemra që jeni këtu me mua dhe pranuat të bashkëndajmë së bashku gjithçka, në fakt, që është në këtë libër që unë kam këtu, por jo vetëm. Libri në fakt ka disa javë, apo jo zonja Raçka, i cili është në duart. Diçka më pak se një muaj që është në treg, po. Është në duart e lexuesve. Është jo vetëm i printuar, më lejoni t'ja kujtoj publikut, por është edhe në Amazon, edhe në platforma të ngjashme si kjo. Si është pritur deri tani libri? Unë në fakt, ndjes, doja jap me njërë fjallën, po unë gjatë gjithë leximeve që bëj në rrjetin social, në Facebookun tuaj, lexoj se ka reagime nga miqt, nga persona të tjerë tuaj që e kanë lexuar librin. Një botim duhet të thënë jashtëzakonshëm për audiencën shqiptare. Si është pritur deri tani? Në fakt, Ola, libri u botuar në një moment që unë nuk e kisha menduar, sepse libri pritej të dilte në maj, po për shkak të Covidit, të karantinës përgjithshme botërore tani e shtyva. Po arrit një moment që nuk e shtyva dot më, kështu që nuk prita një moment, po them të mirë, panairin e librit që mund të ishte vërtet një shans i mirë për librin, por e botova dhe them se për një libër besoj të mirë ose një libër që mund të rezonojë me lexuesin, nuk ka asnjëherë kohë të pa kohë, ka gjithmonë kohë. Kështu që e vërejta me lexuesin shqiptar pavarësisht të kësaj kohe të vështirë që po kalon libri i Shqipërisë në përgjithësi, pati një lloj reagimi pozitiv dhe them ka marrë me dhjetra, po them shumë shpejt për të gjykuar për librin, po ka marrë me dhjetra mesazhe të lexuesit që nuk i njoh. Disa prej tyre madje po them edhe ma kanë përkëdhelur dhe më kanë qetësuar. Nëse edhe më kanë qetësuar për faktin nëse a bëra mirë që e bëra këtë hap, a bëra mirë që bëra që botova një gjë që është kaq personale, se ka qenë një dilemë e madhe, një gryrje e madhe brenda me, nëse duhet ta bëja këtë hap, se flitej për një gjë që është jeta ime, për cilat jeta e një shkrimtari është pothuajse e parëndësishme për lexuesin. Atij duhet vepra, edhe është detyruar të dhe është kënaqësia e tij është merret me veprën dhe çfarë ndodh me veprën letrare, se çfarë ndodh me autorin, kjo është një gjë fare personale. Por në rastin e librit tim unë nuk mund të kaloja në një vepër tjetër, sepse do duket sikur bëja një, po themi bëja një pabesi, po e them në thojsa fjalën pabesi, që unë merresha një vepër tjetër duke e shkujdesur ose duke e harruar ose duke bërë sikur e kisha harruar një gjë që kishte qenë aq fatale dhe që kishte bërë kthesën e madhe në jetën time. Kështu që nuk kishte shans që unë të vazhdoja me një vepër tjetër, vazhdoja me letërsinë time pa e bërë këtë ur komunikimi me lexuesin që ishte shumë personale, por që është dhe letrare. Pra, kur dalë në për studet televizive, edhe me ju, edhe në çdo studet televizive, kam dalë si shkrimtare, jo si nën që ka nevoj të qahet dhe ka nevoj që të ndaj të transmitoj, po them, pikëllimin tim lezusit. Mesajë që ju nga një dhe ndërkosh, mjaft i fort, dhe përmes këti libri, ju keni ndarë, zonja Raçka, me mira lexues për jetimet tuaja, keni ndarë dhimbjen tuaj, si ndjeheni sot? Ndjehem më e qetë, e kuptoj edhe vetë, e ndjej edhe vetë edhe nga mënyra se si komunikoj, pavarësisht atij vakumi që të krijon në përgjithësi vepra letrare. Flas edhe një kur botoj një roman, shkrimtari ka një, po them një, ka një shtërësim, ka një, po them një vakum brenda, i nevojitet disa ditë, disa javë që të orientohet në këtë dimension të ri që ka krijuar vepra e re. Në rastin tim, ky vakum ishte edhe më i madh, ishte edhe më i, unë akoma jam në atë shtjellën e këtij vakumi, por tani e kuptoj që ka qenë një vendim i mirë dhe mendoj se
për kohën që po kalojmë sot, me kaq shumë informacion politik, me kaq shumë po them një lloj sulmi që i ndodh trurit të shqiptarit sot, me kaq me gjithë çfarë na ndodh rreth, mendoj se libri mbase për një pjesë caktuar atyre që kanë lexuar, mbase është një këndi qet njerëzor që kujton njerëzve që jeta është këtu dhe duhet jetuar këtu me gjithë dimensionin e saj, që kujton se sa e rëndësishme është çdo çast i jetës, se çdo çast i jetës duhet vlerësuar si një gur i çmuar dhe duhet latuar, duhet spastruar dhe nuk duhet harruar se cila është vlera e kujtimeve dhe sa rëndësi kam të ruajm kujtimet. Do të gjitha këto mendoj, nuk kanë qenë qëllimi im, por këto në një mënyrë kanë ardhur si mesazhe të librit. Ky libër pavarësisht një pjesë e saj është kronologjia e fatalitetit tim, dhe unë nuk e kam shmangur dot, nuk kam mundur ta shmang dot, por ai është një libër për jetën, dhe unë besoj se kam bërë një libër për jetën. Këtë po më thoshte edhe një mika ime që e ka lexuar në fakt librin, që është një libër që flet dhe për vdekjen, por edhe fort për jetën. Por kam dëgjuar dhe shumë njerëz të tjerë gjatë kësaj periudhe zonjaçka që stepen disi për ta lexuar këtë libër nga frika e përjetimit, përjetimit të ndarjes për gjithmonë me më të shtrenjtin që njeriu ka me fëmijën e vet. E keni ndjerë këtë? E kam ndjerë. Disa lexues madje më kanë shkruar, e kanë filluar veprën, e kanë lënë, kanë vazhduar prapë, e kanë lënë. Sigurisht që po them një e treta e librit është pak a shumë kronologjia e dhimbjes time për të kaluar pastaj në dimensionin tjetër dhe në gjëra të tjera. Por ajo që unë garantoj lexuesin, domethënë nuk e garantoj, por që ajo që unë besoj se ky libër ka, është që ka një lloj, po them një thyrje, ka një mozaik. Flas për tema të ndryshme, siç më ka thënë një lexues që më ka shkruar gjatë, një lexuese që më ka shkruar gjatë, më ka thënë që fakti që njëri kapitull nuk i ngjan kapitullin tjetër ishte për mua kaq që domethënës, sepse nuk bie dot. Në momentin që kujtoja se kisha rënë në humnerën e pezmit, të pikëllimit, në atë momentin kisha edhe një mundësi të mund të fluturoj në një formë tjetër shumë, po them, më eterne, më të rëndësishme. Dhe kjo mbase e kam majtë atë baraspesh që këto libra e kanë shumë nevojshme. Unë kam shpretuar shumë ola libra të sanatyre në mënyrë që të kuptoja se ku barabitesha unë, ku isha unë me dhimin time. Nuk është aqë lejtë dhimin për gjithësita të dish të manazhosh, e të mendosh një dhimje si kjo, që nuk është dhimje, po është një gjë cila ndryshon katër sipërish jetën tënde. Unë tani mbasumjes jam një njerëz krejt tjetër. Këtu jam normale në studion tuaj, por ama me vetmin time, vetmia ime di se çfarë ndodh me mua. Por kjo nuk është arsye për ta transmetuar në libra të kësaj natyre. Bota një libra të natyre, sigurisht libra për fëmijët janë më të rrallë, shumë të rrallë. Zbulova se libra për dhimbjen, për pikëllimin, për këtë proces të gjatë të pranimit, të zis, të gjithçka e kësaj natyre që rrethon humbjen fatale ka shumë, por libra për fëmijën ekskluzivisht të janë të rrallë. Kjo do thotë që bota pothuajse e ka të pamundur të pranoj një humbje të kësaj natyre, sepse është në kundër kohë, është në kundër sens. Jeta ka prindi, siç është logjike, logjika e jetës në të kundërt, kjo është një gjë e papranueshme. Siç thotë një shkrimtare, po të jemi saktë suedeze, e referohem fakt në librin tim që në momentin që ti humb fëmijën, ti ke humbur të ardhmen tënde. Do thotë që unë jam një njerëz tani vetëm me të shkuarën time. E ardhmja ime është e shkuara ime. Edhe nga reagimet që kam lexuar në rrjetet sociale, kam kuptuar që njerëzit përtej të gjithës, pra stepjes në një farë forme që mund të kenë derisa e pastaj e kanë në duar, e përjetojnë këtë libër, komentojnë dhe thonë se këtu në këtë libër gjen shumë dashuri. Në fakt është gjen shumë mesazhe të forta për vetë jetën pastaj. Në fakt ola mbase më shkruante një vajzë, më kujtuat, më shkruante një vajzë e re. Një vajzë e re në Facebook, më shkruante në Messenger, më shkruante, thoshte: Zonjë, thoshtë, nuk shë lexuar më parë një libër, po u kureshtova nga reagimet mbi këtë libër dhe lexova librin. Unë jam e pamartuar, por nëse një ditë do të bëj familje e do të bëj fëmijë, unë do të ngjaj ty. Ky libër është bibla ime. Po kjo është shumë e bukur. Të ta thot një vajzë e re që akoma s'ka menduar nëse do të krijojë një familje, është një mesazh shumë i bukur dhe kjo më dha një lloj qetësie. Do thotë që ola, ai libër është libri im, është libri shumë i sinqert. S'ka asë një moment më shumë, madje jam e të tuar të heqë gjëra në minutë që të mos ngarkoj, të duke si kur qëfar bosting, atë të duke si kur qëfar po them. Pra ishë një libër në shto fjalë, në shdo reshtë, është të sinqertë. Madje, ndryshë nga librat mi, nga romanet e mi, që kanë dhe stilin, i dominon stilin do njëherë, sepse unë fuj bëj letërsi, letërsia ka tira regula, nuk ka regullin e të folur në studio, po them, pa bëj një krasim të rëndon. Ka tira regula, këtë libër e kam lënë që të rrjedh vetë. Kjo është një libër që ka rrjedhur vetë dhe nuk ka asnjë sforcim. Ato janë 20 vite të arta të jetës time.
Sikur dhe 20 vjeç tim sot me moshën e tim biri 18 vite pa 18 ditë, un prap jam shumë e lumtur se jam një 18 vjeçare. Ato 18 vite që mi ka furnizuar Imbir me inteligjencë, me pasion, me dëshirat, me rinin, me patosin e ti, ku ka që më të bukur se të ndihesh, të jesh akoma, edhe mbas fumes së fëmisë tënd, të ndihesh paqere dhe me të gjitha ato pasionet e ti ti përjetosh ti kesh brenda teje. Ashtu siç lindët edhe rritët Jerinin, birin tuaj zonja Açka, një djalë i mrekullueshëm, një djalë shumë i bukur, me shumë interesa, me shumë dëshira. Pas largimit të ti nga kjo jetë, kemi ndërtuar një, le të themi, Jerin tashmë në super energji që ju ambështjell jetën tuaj. Po kjo energji kam përshtypjen që prek direkt edhe lexuesin që ka në dorë dhe lexon këtë libër. Sigurisht, është fjala për edhe vetë titulli Biri. Çdo nën po të pyesësh, edhe një 90 vjeçare, edhe një 60 vjeçare. Ne të gjitha shumë i themi fëmijëse, edhe madje edhe vajzave, kjo për fat mirë kjo birë është edhe kështu unisex, domethënë nuk ka gjini, dhe është gjë shumë e mirë që s'ka gjini. Kur thua biri, thua edhe vajzë, më bëj çapo bëm më birë, e themi. Kështu që është gjë, ishte fjala më e përshtatshme. Biri tani është personazh. Nuk është më djalim në sensin e kaq mas 10 vjetësh, mas 20 vjetësh, askujt do të interesoj. Madje edhe në këtë libër ka shumë lexues që s'ka pse të interesoj fare emri i fëmisë tim, dhe nuk është fare në libër emri i fëmisë tim, është Biri. Dhe është një personazh, pavarësisht gjithë kësaj që më rrethon mua, dhe është një personazh që është brenda me, është jimi, pavarësisht ai është një personazh, dhe kjo vepër është një vepër artistike. Dhe un kam nevojë ta them prapë këtë si mesazh që lutem lexuesit ta lexoj si vepër letrare, si një gjë të shkëputur nga dhimbja ime personale që është shumë e vogël në raport me atë dimension që ka jeta dhe dhimbja. Është libër mbi zinë, libër mbi mëmësinë, libër mbi dashurinë, dhe gjithë dashuria që është transmetuar në atë libër është dashuria që në fakt un kam transmetuar ti Biri. Nëse dikush merr diçka dhe mund ta përmirësoj, edhe shkujdesjen e vet, se ka njerëz që ne edhe un vet kam pas shkujdeset e mia, nuk e di a kam pengje në raport me këto shkujdesje, këtë nuk e di, duhet të pyes jetën time. Por secili prej nesh në një moment caktuar, dhe kur jemi prindër, harrojmë ose gjykojmë fëmin ose nuk kemi kohë të ndalim të ta dëgjojmë fëmin. Un them që kam qenë ato kufi që i kam kushtuar çdo sekond, me aq sa kam mundur, me gjithë jetën time, me 42 botëve, po them me 42 kulturave, me këtë vrapin tim në për avion, prapse prap un kam qenë tërësisht e tija dhe kam qenë dëgjuese e tija. Dhe mendoj në këtë sens, kjo lidhja, kjo simbioza e fortë nën bir ka qenë, po them, në kufit e saj, po them, më të mirë të mundshëm të mit. Nuk e dia ka qenë perfekte, shpresoj të ketë qenë perfekte, por un jam përpjekur të jap të gjithë dashurinë time, sepse më kujtohen fjalët e Timeti, kur thot, shpirti nuk mbaron kur së dhëni dashuri, pra nuk mbaron shpirti nga dashuria, dhe së mbaron kur trupi nga puna. Këto dy gjëra, të dhëni dashuri dhe të punuarit, janë dy, po them një farë mënyre, motot e jetës time. Si a keni dalë, është një pyetje që të gjithë e bëjnë në fakt, zonja Açka, si a keni dalë ju të kaloni kufirin nën shkrimtare? Si a keni dalë ju të mos e shprehni të gjithë vajin e një nëne për humbjen e më të shtrenjtit birit të saj në një libër tek lexuesi? Po, sepse ka një gjë, Ola, për shembull në rastin çdo raport nën-fëmijë është i veçantë, secili ka prerën e tij, ka profilin e tij, secili ka raportin e tij me fëmin. Imi ka qenë, po them, nuk mund të them që ka qenë, po them, në të njëjtën balancë intelektual dhe instinktiv prej nëne, por ka pas shumë dhe intelektuale. Dhe kjo gjë mbase më ndihmoi mua që të vë balancën e duhur mes nënës edhe shkrimtares. Shikoni, pavarësisht jetës time prej nëne, unë thash dhe kjo ka qenë edhe arsye pse unë e kam çarë këtë qelç të fortë të vetmimit tim për të dhënë këtë histori dhe për ta publikuar këtë histori. Shkrimtarja ka ndihmuar shumë shpesh, shkrimtarja ka vrarë nënën në libër në mënyrë që të mos e bëjë një grua qaramane, ta quaj një grua që ka një detyrë të shpreh çfarë ndjen. Dhe un kam hyrë deri në shtrësimet më të holla të vetes time për dhënë çfarë ndjej unë, çfarë ka ndodhur me mua, por edhe për të kaluar në transcendencë, për të kaluar në metafizikë, për të thënë që pavarësisht kjo, kujtimet janë gjëja që mbajnë boshtin tim si nën, por që un kam mundësi të transmetoj si shkrimtare dhe kam për detyrë të transmetoj si shkrimtare. Ju thash, nuk doja të pavesoj atin e djalit tuaj në një farë forme që ju vazhdoni të jetën dhe të qëndroni shkrimtare. Shiko, Ola, ditët, sidomos javët e fundit të jetës së ti, ka qenë shqetësimi i vetëm e ti, ka qenë çfarë do të ndodhë me mjedisin tim, çfarë do të ndodhë me frymën time, çfarë do të ndodhë me të ardhmen time. I gjithë shqetësimi i tij ishte të krijonte një mjedis për mua që të mund të vazhdoja. Do thot, prandaj ju thash edhe ajo përsërita. Fëmijët ndonjëherë në moshë të tillë, nuk e di ç'ndodh me të tjerët, po un flas për Timbir.
kur ndodhin para dramave të tilla, para fataliteteve të tilla, sikur marrin një shqisë, sikur fitojnë një dimension shumë të çuditshëm. Nuk e di nga u vjen kjo lloj pjekurie dhe këtë më kanë thënë edhe prindër të tjerë. Do thotë që do thotë fataliteti ndoshta në një moment sakt. Në momentin që djali im e mori vesh që nuk kishte rrugë tjetër përpos kësaj për të kaluar, me gjithë racionalitetin e tij dhe me gjithë super ndjeshmërinë që kishte, prapse prapa ai mundi të vinte një balans dhe ju thash, ishte ai që më mësoi mua si të sillem. Ne nuk dim prindin, nuk di si të sillet me një fatalitet të tillë. Është e kohë të gjykosh prindër. Kemi forma të çuditshme. Njerëzit kanë forma të çuditshme të transmetimit të zisë së tyre. Por asnjëherë nuk duhet gjykuar prindi që ka humbur fëmin, sepse ai nuk është më, nuk i takon më kësaj bote. Pambarësisht se përpiqet të jetë normal me mjetin që e rrethon, nuk është më në normalitetin e tij. Kështu që shpesh i kanë parë të qëllimshme dhe të pavënd gjykimet që kanë ndodhur me prindër që kanë humbur fëmijët, nuk duhet gjykuar kurrë. E duke parë këto gjëra, jam përpjekur që të vë një, po të them të vëja atë balancë që është shumë e nevojshme mes dhimbjes time edhe asaj që kam dashur të transmetoj. Dhe them se i pari që më ka ndihmuar me këtë ka qenë Imbir. Kështu që respekti ndaj këtij motivimi që kishte ky djalë 17 vjeçar, që më bënte mua nënën e tij me turp, në sensin e mirë të fjalës turp, që është lëshohesha, edhe që më thriste vazhdimisht më thriste vëmendjen, mam be normal, që do të thoshte ishte, po them, formula për të kuptuar, unë për të shkundur, unë për të kuptuar që tani ç'po bëja, ajo ç'po bëja pa që normale, unë thjesht po i konsumoja minutat shumë të vyra të jetës time. Dhe nga i moment kur unë e kuptova që po humbja minuta shumë të vyra, unë u bëra tjetër njëri dhe ja thash që tani unë nuk jam më nëna. Tani unë jam flutura që vej tjetër detyrë vetes time. Po si nuk je nëna dhe si nuk jam ndjali sepse nëna zë ta pranonte kur të rrinte në këmbë këtu afër teje, ajo nëna zë ta pranonte kur ajo nëna ka vdekur përgjithmonë. Kështu që në këtë sens them Ola që domethënë nëna ndihmon fëmin, fëmia ndihmon nënën. Kjo është një gjë e pa përshkrueshme. Nuk ka as libri im, dhe as mira libra të shkruan mbi këtë gjë. Nuk. Por unë mendoj se kam bërë një detyrë, një obligim njerëzor, rreth të parë si nën, por edhe një detyrim si shkrimtare me lexuesin tim, edhe për te lexuesit tim, sepse e shoh edhe me lexues të huaj, cilët kam lidhje që mezi e presin atë në gjuhë të huaj. Do thotë që ky libër e ka kaluar masën e stimës personale, e të lidhjes shqiptare dhe lokale timen. Është një gjë universale dhe shpresoj që ky universaliteti i vogël brenda atij teksti të mund të shërbejë edhe njerëzve që janë që nuk flasin shqip se jo, edhe fjala bir që nuk ekziston në gjuhë të tjera. Janë sane gjë, edhe në gjuhën holandeze kam kërkuar të gjej fjalën bir, por nuk është kështu. Është jonge që është një gjë pa logjik fare, është një gjë të një mistreci. Kështu fjala bir ka një ngarkesë që unë e ndjej për detyrë ta transmetoj dhe t'ja eksportoj, po them, gjuhëve tjera. Dhe në gjuhë të tjera do të vendos, do të pranoj kontrata vetëm me kusht që të jetë biri. Që do thotë kjo fjalë shqipe, kjo fjalë shqipe të jetë pa diskutueshme që do të jetë kështu, dhe është një fjalë që shqipja ja jep botës. Unë e di që ju ndjeni me fat dhe duhet ndjeni me fat që keni një djalë të tillë, që ju ka thënë kaq shumë kurajo. Them keni, sepse unë jam e sigurt që pavarësisht nëse një nga të dy ndahet nga jeta, marrëdhënia mes nënës dhe birit vazhdon përjetësisht. Sigurisht vazhdon. Unë e ndjej kështu, sepse edhe unë jam nën, edhe sigurisht çdo kush e vë veten pa dashur ndoshta në petkun e atij që ka jetuar një dramë të kësaj natyre. Dhe ju më that, zonja Ashka, se ju ka ndryshuar nga ti totalisht ky fatalitet i ndodhur në jetën tuaj. Do thot kjo që ju keni ndryshuar bot kuptimin për jetën dhe vdekjen? Jo, unë kushoj njerëz për shembull edhe politikan shqiptar, ëh, që gërçiten, e përdorim të them sa njerëz të vegjël janë. Don gjërat që deri dje kanë pasur një rëndësi pejorative, ëh, për mua tani janë bërë fare. Sorry, më falni. Tani kanë humbur fare kuptim, ëh? Dhe gjërat e bukura tani kanë marrë një dimension tjetër. Në këtë sens, prandaj në këtë sens them që ky libër është një thirrje për jetën. O njerëz, jetojeni jetën bukur. Unë e përpjekur ta jetoj bukur dhe sa mirë pas kam bërë, sepse tani kam pengje, sigurisht, si s'ka pengje, kam rininë e tij. Pengu imi vetëm, që se kam një pengë është rininja e tij. Dhe kur qaj për rininë e tij, jo viktimizimin e vetes, sepse zgudzoj para mënyrës se si qëndroi mbir me sovranitetin me të cilin mua më ushqeu ai, unë nuk do të pranosha vetes time për ulje të kësaj natyre. Por them se në këtë sens
Ky është ridimensionimi që ka ndodhur me jetën time. Dhe këtë ridimensionim e shoh që u ndodh prindërve që lexojnë këtë libër, po jo prindërve, jo shpjegova rastin e asaj vajze, edhe njerëz të tjerë dhe sotri madje një mik isha ime më thoshte ka 2 vjet që ka humbur nënën. Babai ajo vet nuk ka mundur ta lexojë dot në Francë librin, ndoshta tani mund ta ketë blerë, sa kohë është në Amazon prej 2 javësh. Ajo jati e ka lexuar në Shqipëri dhe tha më në fund mbas 2 vjetësh e shoh ti mat më të qetë për shkak të librit tënd. Kaq mjafton, sikur dhe deri këtu mjafton. Them se tani jam e qetë që e kam bërë këtë hap. Deri dje kam qenë shumë trazuar në sensin a duhet ta bëja, po pas kam bërë mirë. Po tani mund të vazhdoj. Po bot kuptimi juaj për vdekjen ka ndryshuar? Sigurisht, shiko, vdekja ka marrë tjetër dimension në sytë e mi. Tani vdekja është sovrania ime, ha? Të thuash ti si mund të jetë? Po ja që kështu është, sepse më ka marrë gjën më të shtrenjtë timen. Si mund të jetë, ky është dimensionimi që mund të ketë ndodhur në këto raporte. Por unë them se deri te vdekja ne kemi shumë për të bërë. Kështu që në vërtet njeriu është një qenie shumë e trishtuar për të sa ti ke përballë vdekjen diku kurdo që ti jetë. Ne të gjithë e dimë e fundin ton. Por ama deri atje ka kaq shumë minuta dhe sekonda që ti duhet të bësh detyrën këtu njerëz si qenie gjallë dhe ta bësh bukur lum ku shikën atje njëri i bukur. Se shohim njerëz të shëmtuar shumë rrotullnesh që na marrin frymën. A? Që gjithçka që na ndodh në njëri, jo gjitha është e bukur, por luma ai që di të shkoj në atë jetën e tjetër, nëse ekziston ajo jeta tjetër, shpresoj të ekzistoj, kush erdhi që të më thotë, që të më garantoj, por po e quajmë kështu, në dimensionin e vdekjes, luma ai që ikën i bukur. Në vërtet. Shumë adhurues të librit zonja që ka prisni në fakt panajirin e librit për të marrë në duar këtë libër mbase se jo edhe për t'ju takuar. Që pas botimit të birit në sytë e shumë kujt ju, në fakt jeni një super grua, zonja Alçka, një super nën, një super shkrimtare, që është fat t'ju takosh, që është fat të bisedosh, që është fat t'ju kesh në studio, për shembull. Por panajiri do të zhvillohet në një formë tjetër, për shkak të situatës pandemike që ne jemi. Si e vlerësoni ju këtë nisëm që u ndërmorë këtë kushte? Në fakt, pritja ka qenë gjatë që është e vërteta. Jo vetëm thjesht personalisht si botuese ose si autore këtë libër që ka qenë pikpjekja ime me lezuzin, me zi e prisja pikpjekjen me lezuzin, ma dhe shumë lezuzës me këshin shkruar zoni du më autografi, nuk mundëm do të vinim në atë, po them, seancën me autografi që kisha dhe kështu që panajiri me zi e prisja në këtë sens. Por, tash unë nuk e di, t'ju them drejtën, ishin çik i mërzitse të mendosh që nuk do të bëhet panajiri. Shenja më e bukur që kemi ne botuesit, është gjë më e bukur që kemi ne botuesit. Mos harroni, një vit të tërë ne luftojmë për të pikë takimi. Shikoni në çka ta ndiejnë janë libraritë shqiptare, do thoni jo pse, panajiri është një librari, po edhe le të jetë panajiri një librari, le të fitojmë botuesit 5 lekë më shumë në gjithë të vështirësi. Të mos harrojmë, libri është gjëja më delikate, saç është ideale, aq edhe më delikate në treg. Gjë e më e vështirë për të shitur në treg dhe mbyllja e panajirit që sigurisht na dëmton shumë, edhe financiarisht. Por kjo është e para njëherë që nuk takojmë dot lezusin ton. Të them drejtën, më trishtova. Nuk e di sa e sinqert është kjo gjë me këtë vendim që është marrë për të mbyllur panajirin, sepse tani po ju flas, që po flasim bashkë, Ola, po çikosh agroturizmet përreth Tiranës, po çikosh restorante përmes Tiranës, janë të dyndur me njerëz nga 200 vet në një sallë, dhe askush nuk e vret mendjen për Covidin atje. Askush. Do thot, a është e gjitha e sinqert kjo, ky vendim që është marrë kundër panajirit të librit, kur të gjitha supermarketet i ke plot me njerëz, sigurisht botuesit kishin marrë përsipër të bënin hapësirën e duhur, të mbanin rregull, të zbatonin çka të rregull. Dhe një ditë të bukur në momentin që ata vendosin për ta filluar panajirin e librit, sepse keni parë se panajiri i librit mbahet nga botuesi shqiptar, është vepër e botuesve shqiptar e organizuar nga shoqata botuesve, vjen një moment dhe thot, nuk do të bëhet në mënyrë arbitrare. Mendoj se jo, është e gjitha e sinqert. Kam frik. Tash ky është dyshimi im personal dhe s'kam drejt të gjykoj asgjë, por un kam dyshimin sepse kjo është një lloj, po them, vazhda një gjëje, po ti bësh një akademi galeri arteve e asfiksuar, teatri i shembur, asgjë nuk funksionon në këtë shi. Kjo është goditja për librin, ndoshta libri ishte goditja radhës, është mendoj unë. E quaj, po ti gjithë kësaj çfarë po ndodh me kulturën shqiptare, më duket sikur është goditje që jepet drejt për drejt për ta uzurpuar librin. Kam frikë, do jemi këtu,
kjo është vetëm dyshimi im, do ta vërtetojmë kur të vi koha. Kam përshtypjen se kjo është një uzurpim i radhës që bën shteti, siç e ka bërë gjykata, me gjithçka ka dëshirë të bëjë dhe librit. Është dyshimi im personal dhe e them publikisht dyshimin tim personal. E kuptoj, me që jemi tutje jetë artistike në vend se e gjitha është e pezulluar për shkak të pandemisë dhe po agroturizmi, jo 200 vet në një sallë, nuk i kontrollonin kush ata. Kthej ua them me garanci plot sepse kam qenë vet. Dëshmitare. Para pak momentesh unë kisha në studio artistë të tjerë që ngrinin zërin edhe kërkonin vëmendjen e shtetit, ja ndjerë gjatë gjithë kohës të lënë më njanë, askush nuk është kujdesur për ata edhe nuk po munden dot të jetojnë, sepse ata jetojnë me jetën e tyre artistike. Ju mendoni që ju ngrini një dyshim që gjitha mund mos jetë sinqertë. Jo, duke menduar të gjithë vazhdon, unë analizoj vazhdon që ka ndodhur me institucionet kulturore në këtë sens e nis. Por nuk e vendosim që frika është e madhe, shqetësimi është i madh, publik, botror, nuk diskutohet. Por megjithatë mund ishin gjetur zgjidhje të ndërmjetme në gjithë këtë. Të mos lihet derit për të kaluar në panajin online. Panaji do të bëhet online, shenja panajit të 23 të librit kombëtar, të librit që është një nga gjërat më të bukura të kulturës shqiptare, ju e dini këtë gjë. Por do të bëhet online, sigurisht nuk do të ketë të njëjtën impact, nuk do të ditë fest siç ka qenë. Do të jetë çdo gjë online, ai është gjithë lezuesi ynë online, andaj ndjek dot në gjithë lezuesin online, nuk mundet dot. Edhe shitjet sigurisht janë marrë masa që librari tani kanë filluar të funksionojnë me forma të tjera, duke shpërndarë dhe në mënyrë ambulante, gjë që s'ka qenë para një viti, po themi. Por unë them që kjo nuk e mbulon dot vakumin që është kaq i madh. Aman dikush përgjegjësi për këtë humbje që u ndodh botuesve shqiptar që fundi është një një humbje kulturës shqiptare, është humbje e lexuesit, sepse lexuesi do shkojë ta marrë. Ai që ka në mend ta marrë librin, do ta marrë dhe pa ulje, do ta marrë në librari. Pra kush humbe tani është vetë lexuesi shqiptar. Megjithatë, zonja, jo vetëm botuesit, po edhe lexuesit shqiptar. Në panajirin e librit, besoj bashkojnë me mua në mendimin se aty ka një dyndje. Njerëzit mezi presin, siç edhe ju tha, të takohen me botuesit, të marrin. Po mund të ishte bërë unë ju këshilloj një zgjidhje, por shumë do të këshillosh një zgjidhje. Një ditë me diell, të fillon të panajiri librit nga zogu i zi, nga zogu i parë, deri tek universiteti, me tryeza të vogla. S'ka rëndësi. Nga bulevardi zogu i parë deri. Po, mund të ishte një ditë, s'ka nevojë. A dynden njerëz aty? Jo. Jam i sigurt që aty nuk dynden njerëz. Do të kishte më kishte një panajiri hapur, po të ishte shenja, jo të mungoj shenja panajirit. Kështu që botuesit shqiptar vendosen të bëjnë në këtë formë shenjën e tyre dhe është për të respektuar dhe për të admiruar që gjithsesi ata gjetën një mënyrë. Sepse një panajir libri besoj e nxit më shumë. Po sigurisht, sa herë të flitet për librin aq më mirë, sa herë të flitet për librin aq më mirë. Është goditje, unë mendoj më është goditje, pavarësisht se botuesi shqiptar nuk kanë kohë, ha? Ne do të vazhdojmë ta bëjmë punën një lloj, se ne jemi mësuar të punojmë një lloj, as na përshëndet njëri për punën që bëjmë, por për shembull, çfarë mund të ishte një gjë tjetër? Çdo vit Ministria e Kulturës tash është qendra kombëtare mbase librit, si varet si janë strukturat, e sponsorizon panajin e librit. Të mundi bëj këtë gjë që do të sponsorizon, të le të sponsorizoj botuesit paktën të kompensojë një farë mënyrë e humbjes. Po them, një alternativë që mund të jetë për të ndihmuar botuesit shqiptar, nëse ti vërtet mendon dhe ke dhimbje për ta, por edhe respekt, se kjo është respekt për botuesit shqiptar, që kanë bërë revolucion. Librat shqiptar sot janë në nivelet, nuk ka asnjë ndryshim me nivelin e librit që botohet sot në botë. Madje edhe kjo funksionimi online dhe diçka tjetër, do thotë që parametrat e librit shqiptar ka shkuar në Europë. S'kan shku të tjerat politika, kush e di se ku është, po libri është i pari në Europë sot. Dhe ne shkojmë me dinjitet, edhe me letërsi artistike shqiptare, por edhe me botime të përkthyera në shqip. Gjaxha, siç e thash edhe në hyrje të bisedës tonë, ju jeni një qytetare, ju jeni një intelektuale gjithmonë e vëmendshme ndaj çdo fenomeni që ndodh në vend. Kështu që më lejoni në përfundim të bisedës tonë unë t'ju pyes me shumë sinqeritet, ju e cekët pak më parë në komentin që po bënit, krahasimin që po bënit mes agroturizmit edhe faktit që panajiri librit nuk do t'jetë siç e kemi patur çdo vit, por do t'jetë online. Por nëse thellohemi pak më shumë, si do t'a vlerësonit ju situatën në cilën ndodhet vendi sot? E shikoj pak kaotike, për shembull, në kohën që po vija tek ju, po flas për trafik, nëse s'dua të hyj, s'dua të sartoj të intervistë të bukur që bëm bashkë me këtë tillë shqetësim që ka çdo shqiptar, çdo qytetar i Tiranës, por dëgjova një lider të SMAJ-s që tha, opozita është band. Më falni, nëse është band, ti që je në pushtet, çfarë bën me bandat? Ti e di detyrën që duhet të kesh për bandat. Kjo gjuhë e të përcaktuarit të kundërshtarit politik, që është thelbi demokracisë, ta quash armik e ta quash me këtë fjalor, kjo më duket mua e papranueshme. Kjo gjë nuk e di si transmetohet të shqiptarit thjesht. Mendoni se si transmetohet kjo gjuhë të shqiptarit thjesht. Kur ti thua opozitës band,
dhe shqiptari çdo shqiptar perceptimin e ka për partitë si dy pikza ujë që ngjajnë me njëra tjetra, ti asgjë ti ke bërë vetëm një autogol, ti ke thënë vetes tënde që je një band, po ti je një band me pushtet dhe je band edhe më e frikshme se ajo për cilën ti pa akuzon. Kjo lloj fryme, kjo lloj gjëje nuk i bën mirë demokracisë shqiptare dhe po e bren demokracinë shqiptare. Gjithkohën pala që është në opozit shan pala që është në opozit shan opozitën dhe pala që është në opozit që duhet bëjë detyrën si opozit merret vetë shan. Por nuk merret asnjëherë me faktet. Shqiptarët kanë nevojë për fakte. Shqiptarët kanë nevojë, ata që janë fajtorë dalin para drejtësisë, ndaj deri në sot askush nuk e dal. Jemi 30 vjet, të gjithë jemi dëshmitar çfarë ka ndodhur me këtë vend, çfarë kaosi, çfarë tmerri ka ndodhur me këtë vend, sa jemi në një shtet sot, po e them në gjuhën e Elbasanit, një shtet i ndërtuar me rresh nazoj, që themin nga Elbasani, do thot një shtet, mendoni se çfarë shteti është, dhe askush nuk mban asnjë përgjigje. Dini ju një fajtor të vetëm të ke dalë? Kjo është e gjitha. Unë ju falenderoj pa mas që ju kisha në studio. Do të kem fatin të marr autografin nga ju, dhe unë tani po, jam gati ta lexoj këtë libër. Faleminderit shumë, Ola, dhe faleminderit edhe shikuesve tuaj që më kanë ndihmuar në mënyrë të vazhdueshme. Faleminderit Zonjaçka. Shkëputemi për publicitet tani.